Përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pajgjurm, ku ditën e sotme do të sjellim historinë e një babai të 5 fëmijëve. Është vetëm 44 vjeç dhe quhet Orest Maloku nga qyteti i Durrësit. Ai ndodhet me mua në studio dhe unë menjëherë dua ta përshëndes Orestin. Orest, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, urë një zemra që më pritet për këtë situatën që më ka ndodhur dënim i fjalë nga ty. Ne të shikojmë qartë gjendja në të cilën ndodhesh, problemet që ke pasur me shëndetin dhe shkatërimi i familjes ku sot ke ngelur i vetëm. Ke humbur 5 fëmijë në një farë mënyre, bashkëshorten dhe akuzat e rënda që ja ka ngritur ndaj jush, por dhe ju sot e denonconi në këtë transmetim. Do të dëgjojmë të gjithë historinë tuaj, një histori e trisht që do rrëfesh për studion e emisionit Pajgjurm, por më lejo Orest që të përshëndes edhe juristen Nexhi Beqiri. Përshëndetje Nexhi dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Fillimisht ndje kemi material që kemi përgatitur për ty Orest nga redaksia e studios e emisionit Pajgjurm për teleshikuesit që po na ndjekin dhe më pas do dëgjojmë çfarë ka ndodhur me familjen tuaj. Ndjekim materialin dhe rikthehemi. Një histori tronditse do të vi pas ditën e sotme ku një 44 vjeçar nga Durrësi denoncon bashkëshorten e tij se i ka vjedhur paratë e dëmshpërblimit pas mjekimit të gabuar në një spital në Gjermani. Gjithçka i ka zënë fillim në vitin 2014 kur Orest Maloku, babai i 5 fëmijëve, u nis për në Gjermani për kurim për shkak të një problemi shëndetësor që kishte me këmbët. Ai kriju disa ndërhyrje në spitalin gjerman të cilat rezultuan fatale për të, duke u infektuar me hepatit B. Krisje tek legeni dhe protezat e vëna gabim, bën që Oresti të kishte një këmbë më të gjatë dhe një më të shkurtër, ndërsa japin problem në të ecur. Një vit më pas, në vitin 2016, në Gjermani shkon edhe bashkëshortja Suzana Maloku, bashkë me 5 fëmijët, por sërish problemet për Orestin nuk do të kishin të ndalur. Për shkak të mjekimit të gabuar, 44 vjeçari përfitoi dëmshpërblim nga shteti gjerman, gjë e cila në bashkëpunim me një avokat dhe dy punonjësit e shërbimit social, bashkëshortja Suzana i ka marrë parat pa dijenin e të shoqit. Pasi ky i fundit nisi të kërkonte të drejtën e tij, Suzana ju kundërvu duke bërë denoncime të rreme me qëllimin e vetëm, kthimin e tij në Shqipëri që të mos zbulohej mashtrimi. Kjo gjë u arrit kur në shkurt të këtij viti, Oresti u kthye në atë nga shteti gjerman edhe pse dokumentat i kishte të rregullta. Gjithashtu, ajo që forcon më shumë dyshimet e këtij babai, është fakti se bashkëshortja e tij ka blerë një shtëpi private në Gjermani, ku jeton me fëmijët. Ndërsa Oresti jeton në Durrës me nënën e tij dhe është në kërkim të së drejtës, dhe personat që i kanë bërë këto padrejtësi kërkon të ndëshkohen. Oreste, dëgjuam edhe historinë që kishte përgatitur gazetaria Xhila Durishti, por sot dua të dëgjoj zërin tuaj për ta denoncuar këtë ngjarje të rëndë dhe do ta nis çfarë ka ndodhur me familjen tënde. Ja, faleminderit, unë ndosha një kjo ngjarje është tamam një diskriminim që më ka ndodhur. Unë kam kërkuar nim, po sa kam gjetë nimin e dur, sa i te falenderoj që pa më përcaktuar për këtë situatë vështirë që kam kalu. Unë në 2018 jam nisë në Gjermani për arsye shëndetësore, kam pas një protestë shqiptare që kam bërë në operacion në spitalin ushtarak Tiranës. Po. Dhe më ka marrë pak infeksion. Dhe ku kam pas termin me këtë doktori spitalit Durrësit, ka thonë që do të arrisin presim komën se të ka marrë infeksion. Dhe u arrita nga mënyra financiare me këtë çështje në azilantëve që isha hap. Pra, për shkak të problemeve që kishte me shëndetin, ti u largove drejt Gjermanisë për të bërë një ndryrje, një operacion. Po, nga mënyra që s'kishëm financë, si thuhet. Po. Mënyrë financiare për operacionin. Shkova atje dhe më ka marrë, kam arritë Dortmund me autobus. Jam nisë nga Italia. Unë nisë ti vetëm apo me gjithë familjen? Jo, jo, jam nisë vetëm tek full. Po. Familja e lashtë me qira, më kam qenë me qira në Shqipëri. Që një zoti punës, punoshe disha shisja, mas e familjen, pagushe shpimin qera. Po? Dhe jam njës nga ana mënyrës që është financarë, se s'ki që të boshe financë, si thuet, komës për doktorin. Unë njësë në Gjermani. Gjermani unë njësë në 2014 në të torë ka qenë. Fillimisht, e njësë në 2014. Fillimisht për e parë, po, jam njësë vetëm. Po? Kom arritë Dortmund, shkova u paraqita si gjithë, me përkëthysë. Me dur me kom se smershin veshme i fjerë, kisha anglisht që flisë, jo përkëthysë sakt. E qarë.
Edhe më kapi doktori në dorë, tha, dhe shkosh filon ven. Më fjesht ku më dhënë transfer, tu arrita në Esenbeck. Esenbeck u qunë të një dhe kambi, përgjishëm, shumë njëllëshim. Edhe të jem përgjit ke doktori, më ka morë përmëci për spitali Esenbeckut, më ka eqë për tezën shqiptare dhe më ka mush me alqiem biotik. Alqiem biotik komën, kom një 2-3 ditë se maj me një saksis u bovide, dhe mas aty kom një transfer në Erfurt. Por, si shkoj operacioni, se qëllimi i largimin nga Shqipëria ka qenë vetëm shëndeti juaj. Bravo. Që ju të kryeni këto operacion. Unë kam shkuar në mënyrë shëndetësore shumë të mirë, vetëm pjesën e infeksionit. Ke pasur? Po, asnjë lloj gjë tjetër. I kam dhënë me fakte të gjërat. Dhe nga spitali Esenbeck ku kam dalë suksesshëm, shumë të mirë. Po, ku kam shkuar në spitalin e Erfurtit në Gjermani, nisa transfert në Erfurt. Në grup shqiptarës natyrisht, normal. Dhe ku shkoj me smanë socialit, ishe nima, nuk kuptosh asë ligjin, asë gjuhon, asë gjilloj gjoje. I falderoj shtetin që mamë që ka një mu, ka drebu, ka kontribu. Për operacionin, ti kreve një operacion dhe më the që unë shkova shumë mirë nga ana shëndetësore në Gjermani për pos infekcionit që kishe në protezën. Operacioni i bërë në Shqipëri. Si doli operacioni i dytë në Gjermani? Operacioni dytë Gjermanisë që më hoqën protezën Esenbeck, ka dalë suksesën. Ka dalë suksesën, po? Edhe doktorët, bjesë të rrëtë kitën, se një Gjerman kishe 3 javë, përsa unë kishe 2-3 ditë vëzhova të lëvisë. Unë gritë në kam. Unë vetë akom, vëzhova lëvizje. Ka dalë shumë i suksesën, po në spitalin në Erfurtit, ku bërë në transfertën, aty ka vëzhova një disikriminim. Dhe nga punosje e socialit, që më caktoj një përkëthyse, pa letë njoftimi si të rizim që ka diplomen për përkëthyse, thjesht e ditë gjuhën dhe jotë saksisht, ajo i merte kudestari gjithka, që aty i kam kuptu, mrapa i kam kuptu, që qam kam të ku, qas të akon nga ligji, për para s'kam qenë djeni, ajo s'vite asë një monte, kam qenë vetëm, shpi, kam qenë katë parë, ke Juli Gagari, 139, 138 ka qenë palati, katë parë, dhe kam qenë karos parizumish, aty ka vëzhu, me sa kuptoj zëllumi i përnojzve të socialit dhe jo shteti Gjerman. Shteti Gjerman mi këllon gjithë mjërët dhe ty unë kam kuptu gjithë ka dhe kjo ku ka ardhë grojim 2015-ën. Atere, një vit më pas që ti qëndrove në Gjermani, ti more dhe bashkëshorten, Silvanën, së bashku me fëmijët dhe u bashkuat si familje në Gjermani. Si vazhdoj jeta juaj? E vazhdoj shumë mje, fillin usje të vëzhë shkollën, të pësu, unë kam qenë në terapi, në fizioterapi. Ti vazhdoj të kujdesesh e për shëndetin të? Po, këm pas termime doktorash, gjithka, më mrapa, me sa ka kuptu nga funi, po them, se unë se kam pësë ditë ligjen, se ta kishe ditë ligjen, mund të kërkosha drejtën dhe aty ku kam qenë atë gjohën. Isha, qëfar ndodhi? Vetë kuptohet që kjo gruja im është lidhë me përnojësën e socialit, se socialit më mëzori nga shpia në atë kohë, vetëm, partë gruja im. Nuk kam qenë këtë ligërim, zori nga shpia, dhe më qoj me një kam që të më këthete nga Gjermania, për arsye se isha mbreku në gjendje. Po, kishe mbaruar operacion? Po, isha me karosë paralizumish, kishe termin me tjera. Aty në atë kohë jam me infektu. Në operacionin e 2-3, 2015-2016, në atë kohë jam me infektu. 2015-ën, kam bërë dy operacione. Pra, ti vazhdove të mjekoheshe, për ndërkohë pate infekcione. Infekcion, jam infektu në qësaj të operacionit gjakut, se unë e kom kuptu dhe ku kom bërë operacionin e dytë, nuk e kisha atë gjendje në fizikës. Atë që ta kuptujmë qartë, jo se ka marrë infekcion plaga që bërë operacionin. Jo, gjatë gjakut, marrë infektu gjakut. Po, je infektuar me hepatit. Po. Këtë gjë e zbulove më vonë? Jo, unë e kom zbulu dhe ke lomër për balë që kom pas në spital, kom pas që ishin vetëm i femjerët komplet mushama dhe mask, ke lomër që kom pas për balë. Në momentin që e mësove që ishe i vetu? Ma se kom kuptu, sëjsa dite, i di i kom fiksu që ajo në atë kohë spitali ka bozullumin dhe është nuk e ka qemë këtë, si thuet, këtë korupcion, këtë pa drejtë. Jo, ju e një infektuar, e qartë, pa kujdesia, e bluzave të bardha në shtetin Gjerman, pasi e infektuar me hepatit dhe e ke zbuluar, me qëfar hepatiti e një infektuar? Unë se di hepatitin bë, thënë të shqirë. Me hepatitin bë, pasi e një infektuar me hepatitin bë, qëfar problemës të tjera patët ju në shëndetin tuaj që më pas fituat një dëmë shpërblim, një shumë goxhatë madhe nga shteti Gjerman, për mjekim të gabuar për qëfar? Unë se di, për këtë shumën e madhe, unë e kam morën vesh nga një avokat. Kam shku me një avokat dhe ka thonë që ty shtetit ka bëgut shumë lek, dhe unë s'kom qenë vetëm, për kom qenë me tjetër person prezent,
dhe i kom thonë, nuk kom mora si leka, i thot, nuk digjoj, ki kompjuter jemi. Mi fjerë figurell, emri im, shumë e madhe. Dhe një fakt tjetër, ku kom qenë në spital, me u kontrolu për protezat, ortopedi që më ka bërë operacion, nuk do të më kapte me dorë, se thoshte ish pa dijen, nuk e di kush e ka au në gjyqë, ose ka hapë pa dijen, si thuhet. Po, shumë mirë. Unë s'disha, mi fjerë, tu vetë kuptot, bravo, tu vetë kuptot që ka qenë ish gruhim, me tjetër avokat, me tjetër person. Që ka paditur mjeku. Normal. Por, më thol pak, tani, çfarë ndodhi me familjen tënde? Ti ndërkohë që vazhdoje në përspitale dhe kërkoje të përmisohesh shëndetin tënd, edhe pse patë shumë probleme me bluzat e bardha në Gjermani, diçka tjetër po kurdisej në familjen tënde nga nëna e fëmijëve. Ti më the që marrëdhëniet i kisha shumë të mira me nënën. Unë se kam kuptu, unë kam kuptu shumë vonë këtë histori. Fillim ka qenë debate pa lidhje, një dhunë pa lidhje. Unë si kjo, dhunë, që, kjo, ma shpjegos, në temi fjallën dhunë është pak herën si fjallë. Jo, kjo dhunë, ja verifikojmë, një kom e fakte, kjo dhunë, për arsye se nuk doshin që fëmijë të ngjoshin fjallë që flisën telefon për temën tim. Mi fjallë se e ka ditë gjuhën flisje, ose kom ditë gjuhën të ngjosha të flisja, mu flisja dhe sytë meje, po se kuptosha, po e kuptoshin fëmijë. Dhe që boni, që të meshin fëmijë të fryk, se fëmijë të doshin mu një gjuhë mamë dhe fërë telefon. Kuta, kush fëmijë të shi burë e gru, mund të konsentohen, mund të sjerohen, nuk kisha asë kriminel unë, në atë gjendje që më ka të saktu mua jo, të rrete, të mashtru, me mbret vetën që ka bërë. Pra, e filloj të komunikonte në telefon me... Me ropë socialit, me avokata, ku të di unë, vetëm, kjo vetë kuptohet. Dhe fëmijët që e zotëronin gjuhën, e kuptonin në tyre dhe ti po të rëgon që ajo ka ushtruar dhunë ndaj fëmijëve? Që më strëgoshin qa po fletë, ose qa po fletë nona, më strëgoshin gjajën qa po fletë mamja, ku të di unë, pa e vetë kuptohet. Por ti, ke qenë prezident kër ajo ka dhunuar fëmijët? Normal, unë kom qenë shpi vetë, si ka arë një debat pa lidhje, një debat pa kuptim, mi fjale bote tip agresivi, tip... As vetë se kuptoj, po vetë, të shi nga funi, po e kuptoj që pas ka qenë tema e lekut, që ka dash të bote presion fëmijëve, që mos djerin gjo fëmijët që ka në gjungë nga nona. Por në momenti që ajo i ka dhunuar fëmijët për para teje, ti ke reaguar, besoj? Unë kam reaguar. Edhe pse nuk e qenë i fuqishëm fizikisht për të ngritur nga ajo karike me rota në atë kohë. Po, kam qenë me patarisa, sa pa të ngritë komët në lëvizje. Po. Po, kam pas dhe, si thuhet, frikë nga ana protezëve, se e dishe që dhe thote dhimje, e dishe që dhe thote i paralizumë, se unë kom qenë për një paralizume. Unë kom qenë dhe me panelinu, me pampres, si thuhet. E qartë, e kuptoj. A shumë ra, smulliku. Po. Që rrisë për mua, e gjo. Po, Robi përfitoj nga gjithka që me jela shtetin Gjermon, dhe unë nuk në konsoj shtetin Gjermon fare, shtetin Gjermon ka një mu, më ka dhonë gjithë qka, që që duhet, si dish... E kuptoj, do dalë të tek bashkëshortja, të nëna e fëmijëve të tu, sepse ka njësur këtu, e gjithë kjo zana fillë, ka emrin Silvana si pas jush. Njësën konfliktit e para me Silvanën për qëfar, me steje dhe asaj? Pun, ja, ajo është një, për mua nuk i bje që për ofendoj, ajo me këtë quhet aktore për mu, me majun atë e akuzën. Nuk quhet kjo akuzë, për kjo quhet një aktore. A ka lytë rolë se ku është depresion, ka shku në spital psiqiatri, që më statë e burg për rafjen, a ka lytë shumë role. E keni denoncuar ju nënën e fëmijëve në policinë gjermane që ka dhunuar fëmijët? Kam urdhër mbrojtje. Ju jeni pajisur me urdhër mbrojtje? Jemi 18-ën, po, ku ka vëzhgull dhunë para shtëpin. Se ajo ka qenë aq agresive sa edhe ndaj jush ka ushtruar dhunë? Po, e kam video, po. Ajm ka thyllë telefonin që kam pas shumë fakte, që mos të shpresha me fakte. Po kjo është e rënd, që ti një karike me rota, me paterica, i pa fuqishëm, ajo ka ushtruar dhunë ndaj teje. Mu të them këtë gjë. Nona e sajt ka pas 3 banga për t'la këtu. Ka pas tapin blokume. Ikë në Francë. Ata morën 3 negative në Francë dhe nuk ka shansë të morësh letrat me qëndrimin europiane në Francë me 3 negative. Lypshin në treni, kam gjuhë me lafe ropsh. Dhe kjo, këtë shumë pëmolle, ka shpënda Francë, ka bo letrat, Francë nonës e vlajt dhe nusës vlajt dhe thmive të vlajt. Ate në Gjermani e morë onë, saj gjaku tim, operacionit tim, e kom bon me letra dhe ti vitë turp që a fletë e prallis, për shteti mund t'i nxje faktet ku ka shku shumë a leku dhe qa dite, qa mui dhe kartën e bandës. I përdo ndonë se dëmë shpërbimi që keni marrë nga shteti Gjermani, ka marrë me gjithë Silvana gruaja juaj. Me bashkëpunim me punojësin e socialit, për arsye se unë kam qenë vetëm në atë kohë dhe punojësin socialit ka një duhet vetë e para. Bëjt jelë për qëfar shume? Unë se di saksisht shumën, mu dokumentet mi kam vjellë, saksisht, unë i kom me foto, kom kartë shëndetësore që më shtronë së zëllë dhe shpitalit të Europës, se jam i sigurum, dhe më sotë më shteti, qyteti e Erfurtit, jam ilegal, ku unë kam 10 vjetë,
Kom tre fëmijë të vegjël, dhe kur të mushin 18 vjeç, duhet t'ikje unë nga Gjermania qofse unë jam, për exemplu, shembullin, po një njëri smunëm. Që është po sa qëndrove, e kuptoj, sa qëndrove ti me bashkëshorten që ku më pas unë datë? Pra nisën konfliktet? Që në 2017, ku kom fitu dokumentat, statusin e qëndrimit të lejes në Europë, në shtetin Gjerman, po? Dhe është bo me Alfal Komision, që është komision. Aty ke ministri president, aty ke gjithçka. Po, pak rëndësi ka. Dhe kam fitu 100%. Dhe ku fitoj 100%... Po, qëfar ndodhi, si u ndave ti me bashkëshorten? Është një ndaje pa kuptim dhe unë vetë se kuptoj, për e kuptoj që është bot ndaje vetë nga shumë e liku se e ka arme plan. Po, qëfar ndodhi? Më përshkrot qëfar ndodhi ditën e fundi që ti ishe ma atë në banes në shtëpi dhe u ndave? Diçka ka ndodhur? Një njëri që do t'a bëjë, diçka e bo me plan dhe do në bon. Dhe që të bëri? E ka pas planifikim me nga smuj diçka, që të bëviti aty që ku të realizote dëshira sajtë dhe e realizoj. Që do të thotë qëfar, ma shpjego? Qëfar, është ajo që unë da me muj i realizoj dhe materja që më ka vjetë, materja këtë sulmon, muli poshtë, më vuni atë që se kom, boni thëpë më ka bo buri dhunë seksualit që ka shkujtë në për kompjuta, unë i di shumit që ka përshkujtë. Atër, ajo të ka denoncuar, se ndalimi pak oresi të kuptohet qarte dhe historia, do shta unë e di historin, po t'i bëj këto pyetje që të kuptohet edhe nga publiku historia. Ajo ju ka denoncuar ju në policinë gjermane se ju keni abuzuar seksualisht. Ja, unë e di këtë historin shumë njëre. Po pra, ma shpjego, pra ne po të pyes. E kom dali pa fajshme. Duat ta dëgjoj nga zëri juaj. Jo, e kom dali pa fajshme për këtë histori. Më ka thënë gjyqtarja, më ka thënë vjet tur për këtë histori. I kam thënë gjyqtarja, ç'ke gjë për thonë? I kam thënë karakteri im shumë i ulët, i kam thënë. Dhe nuk kam flas asnjë lloj, mund të bëni çfarë do dëgjoje. Dhe ka ardhur fëmia im dhe i ka thënë, nuk janë të vërteta. Babi është i mësmunëm dhe mamën e ka rraf ish burri i vet, që u martu në xhami. Ka bënë një letër që është deklaruar martesë, kështu që është në Islam, se është në Islam. Për atë në Islam, për nuk për dalim këtë temë. Ju figuroni ende të martuar të dy, nuk keni bërë divorcë. Ajo ka bërë një martesë të dytë në xhamire të themi. 4, 5, e ka vazhdu siri. Unë i di edhe me emra. Po s'ka problem të shira vetë, mund për që detë, ajo mbi emrin tim. Ajo mba në ende mbi emrin tuaj, Baloku. Po pëse nuk keni bërë divorcë? Edhe nuk do të datë. Këtë se kuptoj. Se kjo historia është pak e pak kjo do të thotë që ajo është gangsterë, se ka shfaq vetë që unë jam mafi shqiptare, ka shfaq ke fëmit. Se qi ka mafi që e mbron këtu, atë nuk e di. Këtë se kuptoj unë. Ju keni 5 fëmijores. 5, po. Janë të rritur sot. Po. Ata jetojnë me nënën e tyre? Atë unë i kam fituar fëmijë 3 herë me gjyq. Kam dhe video ku më merr policia, ke hajmi im, dhe i thot fëmijëve, "O rrini," i thot ju bendami, "O rrini me mamin ose do rrini në pahajme." I fëmijë qytet tjetër, jo gjys, jitë i qytet tjetër, i kam bërë diskriminim fëmijëve dhe mua. Ku jetojnë fëmijët e tu? I ka më nëna vetë. Ka bo gjyqë elektronik pa linjën intim. Si gjyqë? Gjyqë elektronik, pa një din. I ka bo vetë. Që ka marrë fëmijët dhe i nga? Po, i ka fitu, thot, ta shiko me ligjë, të komentër, ta shiko fukse në ligjë jetë. A keti kontakte sot me fëmijët e tu? Normal. Qëfar thonë fëmijët? Goca male është me dy fëmi. A, është e martuar, pa, që nga të rritur. Pa, qëfar thonë fëmijët? Ku kom pasun të drejtën e fëmijëve, goca ka qenë 17 vjeçë. Dhe këtë sa rritë kuptoj, si e kam fukse ligjin, që funksionojnë nëpër kompjuter, i shkojnë nëpër kompjuter. Si më të mua shtëpi goca ku unë i kam mbikëqyrje, i kam fituar me gjyq dhe merr ka shtëpi goca 18-17 vjeçë. Dhe unë rrin hajm vetëm. Jo, po të pyes sot që ke kontakte me fëmijët, çfarë unë kam kontakt me fëmijët e tu, në lidhje me gjithë histori që ke ti me nënën e tyre. Nuk, ata do marrin nënën e vet tash, se e din çfarë do të thotë diskriminimi se e përvun një herë. Nuk kanë çfarë thënë dashim ata se i thënë non, kush ai fëmijë që dashit të thot nona buni kët. E than ku ishin thjesht me video me fakte, e zgjatën 2-3 vjet këtë temë dhe këtë temë është ke liku. Fëmijët tash i kanë rahat me nonën e vet, i thënë, a jeni mirë, po jena mirë. Qofse mbroni bamën do të shpërndani sin atko. Kjo vet kuptohet. A s'ka as mend as kuptoj as Ndërkohë ju keni disa vite që jeni ndarë me nënën e fëmijëve me Silvanën. 7 vjet që fizikisht 7 vite që jeni. 7 vjet fare. 7 vite që jeni ndarë fizikisht, por që me celebrime jeni ende të martuar. Ndërkohë që ajo jeton me një tjetër person. Edhe kjo gjëma nuk më duket normale, si për atë dhe për fëmijët tuaj. Por divorci, pse nuk je drejtuar ti gjukatës ta bësh divorcin? Jam drejtuar. Lëre ajo nuk do ta japi divorcin, por do të thotë që më fal, kam lënë një përkurë me dorë, me shkrimin notar e kam bërë. Po? Kam çu nonën sim, ka thënë lej nonën tim të ndaj divorcin, sepse për arsye se nuk vi dot në Shqipëri. Është qartë. Se më kishin bllokuar dokumentat dhe për arsye shëndetësore. Dhe e bënë me përkurë. Dhe u bë gjyq me konferencë. Po. Si nuk e di si funksionon me konferencë, fillon të fol. Po e pash gjyq online. Po, bravo. Ku? Në çfarë vendi? Në Gjermani.
Tu më shqiprej, unë isha në Gjermani. Ti ke qenë në Gjermani? Pra, nuk e bëjmë. Nuk ai që bën pa din, tani, e dëgjova deri tani, nëse duhet diçka. Po patjetër do anexhi. Po ju ndihmoj, por qëm të qartë ata që dëgjojnë. E para njëherë që nuk ka gjyqje elektronik, pa qënë personi që bën pa din. Ka dhënë se të prokurën nënës për ta... Po. Nuk e bën nëna. Personi që do të... Nuk ka për divort. Po pra, mëstoj që u bëj gjyqje elektronik e tjerë. Po shbo, shbo. Personi që do të bëj bën pa din për zgjidhje martese, minimumi duhet tjetë prezent në seancën e parë. Ku gjykata i bën thirrje të dy palëve, nëse janë të bindur për zgjidhjen e martesës, apo jo. Kështu që detyrimisht nuk bëhet asnjë lloj seance gjyqësore, pa qenë prezent personi i cili kërkon zgjidhje martese. E qartë, e qartë, lëshohet prokur. Prokura lëshohet vetëm për avokatin. Po gjithsesi, dhe kur bën prokur për avokatin, në seancën e parë, gjyqtari çështës do të shikoj fizikisht dhe të flasë ai në emër të ligjit. Gjë e cila nuk ka ndodhur. Ti nuk e ardhur në Shqipëri. Që kjo nuk është bërë. Nuk ka ndodhur dhe ata janë ende të martuar. Atëherë ata janë të martuar. Tani sa vjet ka zotëria që është kthyer në Shqipëri? Ja, do ndalë se nuk e bën zgjidhjen e martesës, pavarësisht se ajo nuk është këtu, sepse ajo ka një adresë, e njofton dhe është e drejta e saj të vi apo mos të vi në zgjidhjen e martesës. Nëse lajmërohet një herë, konfirmohet që ka marrë dieni, dy herë vjet lajmërimi në gjendjen civile, e qartë, në bashkinë njësinë administrative, ku këta kanë dokumentat e gjendjes civile, dhe gjyqi vazhdon në mungesë, edhe po mos jetë gruaja. Kështu që kjo gjë automatikisht ja jep. Po vazhdon seanca. Po caktuar mundet mendohet pas se si do bëhet komunikimi me fëmijët, qoftë ata janë mbi 12 vjeç, merret mendimi, studiohet dhe situata, gjendja e tyre psikologjike, financiare, ekonomike. 21 dhe 18 vjeç, po tre të tjerë. Fëmijët tre të tjerë janë të vegjël, janë të mitur. Po eksperti psikolog verifikon situatën në cilën gjendet. Por duam të ndalemi në këtë moment e Zojanexhi në një tjetër pikë shumë delikate të Orestit. Orest, ti më the pak më parë që nëna e fëmijëve të tu bëri një denoncim në policinë gjermane, një denoncim që ty do të ndërshkoj shumë shteti gjerman. Pas dy vitesh. Mi fjalë ka flet ke unë, i dite, për arsye se tha do morim fëmijët kush bashkëpunojmë. Do të thotë momenti që menosha për fëmijët, se ishin të ndam, një qytet tjetër, një qytet tjetër, një qytet tjetër. Dhe 12 më than, puno me mamin, bashkëpuno me mamin që të dalim fëmijët e vegjël. Mi fjalë ka flet që të bashkohet gjithë familja. Dhe i hudha proposh gjithçka që kanë ull, thash bashkëpunojmë sa më nxjerr fëmijët, jo që unë kisha lidhje kontakt me ndonjë për fëmijë, si çdo prit. Kuptova, ju ribashkuat në një moment të dytë, vetëm për hir të fëmijëve, që fëmijët të dilin nga qendrat ku ishin vendosur nga institucionet gjermane, që familja të bashkohej sërish. Po, po, pa dënien tim, pa planin tim, ajo ka ardhur surprizë ke shtëpia. Dhe më ka thonë, të lutem bashkëpunojmë për këtë temë. Ajo ka qenë planifikimi që të bëte mu këtë gjë, se ka frikën që më ka vjell, do të bëjmë problematik që më zdanin që ka vjell. Ju ka ju denoncoj në polici, do në talim i këtu, që ta themi thelbin, ju denoncoj në polici se ju kishtë abuzuar seksualisht. Nuk e ka bëhet e gjë, e ka bëhet, kanë pësu tjetë, mas dy vjetës e ka bëhet e denoncim. E kuptoj, por më lijo të ambaroj dhe është drita juaj pas të ta kundështoni të adgjoni, unë po flasë atë që ka ndodhur, pra ju bëri një denoncim në polici që ju kishtë abuzuar seksualisht dhe më pas shteti gjerman u dëboj nga Gjermania. Jo. Nuk është. Je dëbuar, je sot. Unë jam dërbuar për gjë tjetër. Por çfarë e dëbuar nga shteti gjerman? Po, ka bërë gjyqje mas 2 vjetësh. Mi fjet, ka bërë 2020-ën këtë temë që më thuat tash. Po. Dhe në 2023-ën, 2023-ën bën mu gjyq për këtë temë. Mi fjet, imagjinoj si si po. Po, e njëjta gjë është. Këtë po them. Ti je dëbuar nga shteti gjerman pikërisht për denoncimin që bëri në fillim gruaja jote në vitin 2020. Kjo është një plan grup që ata s'kan gojë të flasin për këtë diskriminim që më kanë vjedhur mua, çdo drejtë që më ka dhënë shteti gjerman. Ndalemi pak. Ti erdhe në Shqipëri. Dhe pasi erdhe në Shqipëri, zbulove që ti kishe marrë një shpërblim, një dëm shpërblim nga shteti gjerman. E kam marrë vesh që në Gjermani këtë temë që më kanë marrë lekë. Që këto lekë i kishte marrë bashortja juaj. Po po, normal. I kam marrë me punës për socialit, janë të lidhëm dhe avokati im. A kupton? Po janë të lidhë avokati im, që se funksionon kjo ligj, edhe gjithë çuditën, si ka mundësi? Po, ka mundësi. Se gruaja im jep garant, është familje varfër, nuk kanë lekë ta gjejnë drejtën dhe hajde ta sumrojmë më shumë. Mi fjalë drejtë. Në momentin që e zbulove këtë gjë në Gjermani që lekët i kishte marrë nëna e fëmijëve, ke komunikuar ndonjëherë me të? Nuk don ti, s'ka, tash i ka rrugullu punën, i ka rrugullu atë. Jo, a arritë ti të kontaktoje me të? Si të kontaktoj? Unë pse pa arritë unë mision që emisioni ta bëj drejtën. Ishte në Gjermani. Po. Dhe u ribashkove për herë të dytë me gruan për hir të fëmijëve. Ti këtë gjë e di? Nuk jam bashku për hir të fëmijëve. Atë natë ka fletë ke unë për arsye se kishe nis vend tjetër. Po pak rëndsi ka. Jo, nuk ka rëndsi, ka shumë rëndsi, do ta merrni vesh si ka ardhur ke shtëpia ime. Jam ka ardhur mas dite, nga ora 5:30 gjysmë mas ditës dhe ka qenë çuni
në shpinë time, a s'ka qenë shpia që më hajnë. A foli ti, a patë ti mundësit komunikohet me gruan për gjithë të gjithë që kështë zbuluar? Po, ka marrë për djatën, ngeri surprizi, thash dhe qunit, po kjo, që do këtu këne? Jo, për pjesën e parave, e ke komunikohet me gruan që ti ke marrë lekët e mija? Jo, kjo më ka thonë ty të ako, thot shmez gjeltë, shmez gjeltë dhe thot lek dhimjesh. Që u s'kom ditë ligjin, a kuptonë s'kom ditë ligjin, s'kom ditë gjuhën? Lek dhimjesh, ku ka dhimja tje, merë tjeshtë shtjep gjerman, lek dhimjesh. Merë lek ku destarije, ku shush person. Jo, ti nuk po më kuptonë, Orest. Në momenti që e zbulove, po ta përsërisht disa herë pyetjen dhe më dëgjoj që ta kuptosh qartë, lutem. Në momenti që ti e kuptove dhe e mësove dhe e zbulove që dëmshpërblimin që kishe marrë nga shteti gjerman, e kishte marrë grua juaj. A fole me gruan, Orest, që pse i ke marrë këto lek, pa dinin time? Gjo këtu, gjo. Nuk janë të që përflitet me fjallë punë e lekve që unë e zbulove. Unë s'kom ditë gjo fare punë e lekve. Në momenti që e zbulove, Orest. Por jetë sot, nese, mas i viti, mas 20 vjetë, unë i ka morë veshë që shi nga funi, që më takon nga shteti. Mi fjallë du pjesë. Jo, më fa një minutë. The vetë, ju thatë vetë, që kërë keni shkuar, kemi e ku ortoped, a ju ka thonë që ju personalisht pas keni bërë një denoncim. Që do thotë, ju aty kuptuat... Kjo është bërë që 2017. Do me thënë... Ma tha goce, ka qenë goce për këthyse, mi fjetë, jo për këthyse, po papi më tha këshu, tha doktori. Po, logika është, derisa është kruajtë në kompjutur, a i ka shprehur shqetësimin e vetë, që pse keni bërë denoncim. U zdi gjo. Tani, zakonisht, kur bëhet një denoncim, gruaja mund të flasi, po personi interesuar dhe personi i cili do bëjë denoncim, jeni pikërish a i që është dëmtuar. Kushe për në drencimin? Kështu që denoncimin e keni bërë juve. Ku e për në drencimin? Po ju e keni bërë, atërë s'ka marrë leka jo. Sëpse në qovë se ju keni bërë denoncimin, keni qënë në rajonin e policisë, e keni spjeguar të gjithë çështjen, çfarë pretendime shkeni, keni patur dosjen mjekësore, dhe pasaj lekët i jepen në një moment të dytë. Po përsëri unë e mendoj që lekët kalojnë në konton tuaj personale, ose mund ta keni patur të dy bashkë familjare, sepse kështu funksionon jashtë. Kështu që ato lek kanë qenë në konton e përbashkët tuaj. Tani, ju s'na i stash gjë. Ato lek janë marë, apo nuk janë marë? Apo ti pretendon që janë marë ato lek, apo jo? Më pretendoj që mund të takojnë këto dhe këto. Jo, a i keni marë ju ato lek. Unë s'ka mu asin lek, asin dhe gjë. Jo, a jo i ka marë ato lek. Ata gjesht tjeti, ate po dalë unë të televizion. Atire, po ju, shumë arë, së lumi që është. Ores, që ti jemi të qarë dhe ti jemi pak serios. Ti ke mësuar që shteti Gjerman ka dhën lek për ty? Po, unë e kam gjungë avokati, që më ka thonë një avokat, dhe e kam gjungë në 2022-shit këtë temë. Po, që shte avokat, për qëfar qështë ishte ajë avokat? Shko avonë. Për këtë pikërish, për këtë qështë ishte, apo për të dokumenta, për qëndrimin tuaj aty? Kom shku, unë dokumentet i kom, zërë i kom për 4 operacionet janë, kom garanci për 30 vjetë. Qëfar, po, në qëse, qa dokumenta shkej, me qa të drejtje i ke tuaj në gjëmë? Që të nxjerë me fakte, të nxjerë Qëndimi është këtu të ndimuar. Tjetër që është shilym, s'ka mundësi tjetër. Jemi mbledhur këtu për të ndimuar, por duhet na shpjegosh qartë, se ende s'po kuptojmë çfar ka ndodhur. Pra, shteti Gjerman, ato lek i ka dhën, apo nuk i ka dhën, sepse është tjetër, Orest, më dëgjo të lutem, është tjetër të pretendosh që ti pretendon që unë duhet të marrë lek nga shteti Gjerman, dhe është tjetër që shteti Gjerman i ka dhën dhe gruaja ti ka marrë. Oke, unë të shi nuk e di saksisht prefekt, se nga padia im ka përfitu shumë veta dhe ka në talë si te në to se i ka lënë garant ishgruja im. Ishgruja im ka pas interes me një munonën e blabën, lajnë e vetë, Francë, dhe shteti për operacione, kush bë operacione, kush është me status gjemën, kush ka 10 vjetë, kush ka këta gjënë që unë kanë tjepë të, invaliditet. Por ti t'jesh dyshon, jo se ketë faktuar. Unë ka lënë pa lekë farën, ka lënë dhe borë, kam fitë rogëve. Jo, jo. Me drejtë e mi. Ne pa akuzojmë këtu nën e fëmive të tu. Nona me gjithë të nëjësit socialit ka bërgjit shka dhe ka marrë lekët. Ka bërgjit shka nga pakrave të tu. Se se ka nëllo shtjeti këtë persone, për shumë. Dhe ka marrë lekët. Këtë gjë, Orest, të jemi serios, e dyshon apo e ke të faktuar? Unë jam me faktën gjendjen fizike timen që unë më kanë disikriminu me këtë lejt trupi që unë kam. Më kanë infektur gjakun, du të është përblimin e trupit tim. Ti kërkon? Se të cjedhin Gjermoni, për qarë arsye ku është fakti që mund të cjedhin mas 10 vjetëve për një femër, dhe ku është një femër interes, ku ka dhidjë, dhune, ka shumë fakte, ku më kom shumë fakte që... Unë në bitëm si e ku është momenti kësa që e njëmën, ku është interesi kësa, ke vetë kuptohet, biznes, me jetën tim, biznes. Se vetëm për mu funksionon këllë ligjin, Gjermoni funksionon ligjin për PM, për zoqë, për zëllëgjoje, për natyren, për një mbrëp me zemër me gjakallë. Jam infektu me zojnë, jam rëjetën rëzikë, tjeti mu profitoj lekun, se bëjmë këtë, bëjmë atë, bëjmë biznesë me jetën tim. Kjo është një disikriminim.
Unë jam me te komenta, jam i sigurum kështë i gjemon, tu më ka vjetë futuat në situacion, ka futuat në të avokati, ka futuat tjetëri, ka thonë letra firmos, që të firmojnë burg për letra avokatës, për letra banke, që ti dhe ka mu me firmos burg për letra banke. A ke firmos rruti? Pa më ka firmos me zarë, më ka thonë avokati, të shikë ku shko më futë, më futë në burg. Këtë temë në kam qemë ka avokati. Këtë thonë, unë jam invalid, kam qipin e kartët siguracionit gëtë zvaj, gjithë thonë që e ismunë, ma e doktori, ma te jo avokati, asociali, me doktori, si mas ligjit. Ta shifë që të ju më burkë, ku fële të deklareta, mas 2 ditësh më futë më burkë. Do ndalim i këtu, vetë më lejoni të kalojnë i një hapsirë të shkurë të reklamash, do rikëthejmi për të më tërguar pëse përfundove në burkë. E di që e shumë ingarkuar nga ana psikologike, por të lutem qetësoj dhe na shpjego, sepse do flasit dhe zunja Nexhi Beshiri për të këshiluar anë ligjore, qëfar hapash duhet të ndjekësh. Mirë, ndjekim reklama dhe rikëthejmi. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashur miq dhe jemi me 44 vjeçarin Orest Maloku, i cili po tregon problemet që ka pasur në familje, ndarjen me bashkëshortën, me fëmijët e tij dhe problemet që ka me shëndetin fizik. Ndërkohë që edhe gjatë kohës së reklamave Zoja Nexhi po flisim, sepse Oresti është goxha i ngarkuar dhe ndoshta nuk di ti sqaroj mirë të gjitha ato që ka përjetuar dhe kjo është e kuptueshme. Por ai ka dyshime të forta se Shteti Gjerman mund t'i ketë dhënë ndonjë dëmshpërblim për shkak të infektimit me hepatit B, për shkak të operacioneve që ka kryer, dhe këto lek mund t'i jenë përfituar nga gruaja e tij, sepse ai thotë që edhe ndarja që ajo bëri me mua, denoncimet e një pasnjëshme, konflikte që solli në familje, ai mendon që i ka bërë për interes të këtyre parave, që ajo të marri këto para dhe më pas është martuar, ka vazhduar jetën e saj. Odeta, atë që dua të them është e para njëherë që është rregull i përgjithshëm. Po? Në shtetet perëndimore që kur kontakton qoftë punojësi policisë, qoftë mjeku, qoftë avokati e tjerë, gjithnjë do të ketë një përkthyes, është ligj. Po? Po që emigrant, pra që vinë nga i shtetë tjetër, që nuk e ka gjunë Gjermane të vetën, që pa tjetë do ketë përkthyes. Ndoshta zotëria, në momentin që ka qenë në burg, nuk ka qenë i qetë, për të kuptuar plotësisht se çfarë do të thoshte ajo letër që i kanë kërkuar për ta firmosur. Ndoshta në atë letër tani jam mendsoj sepse edhe vetë zotëria nuk e di nëse janë marrë ato lekë apo nuk janë marrë. Nëse kanë qenë një dëm shpërblim për kontroll mjekësor për shërbimin e tij. Për gjithçka që mund të jetë dhënë. Që nuk ka qenë në si thua në nivelin e duhur, që ka dëmtuar pacientin në këtë rast, që mund të ketë krijuar probleme të ndryshme etj, atëherë normalisht që do të merrte dëm shpërblim. Po duke qenë në burg nuk mund të dot që ti merrte ato para, që ti administronte ato para. Dhe ndoshta ka qenë një prokur që ka dhënë ato të drejtën ato që ka firmosur, ato që ka firmosur, ai nuk ka ditur çfarë ka bërë. Se thotë që unë nuk e di, vetëm tha avokati firmos. Në qoftë se i është dhënë drejta bashkëshortes, sepse ajo figuron e martuar me ta. Aktualisht janë të martuar. Po, që ti përdori ato para, ti administroi ato para, normalisht që ajo i ka përdorur ato. Aq më tepër që ishte bashkë me fëmijët e vet, edhe në kushtet kur zotrin e kanë kthyer nga Gjermania dhe nuk ka patur mundësi që të kontaktoj dhe të marri vesh të vërtetë. Por nëse ka ekzistuar kështu, kjo nuk është e drejtë. Nëse ato para janë dhënë për shëndetin e Orestit dhe këto para shfrytëzohen nga zonja, kjo prap nuk është e drejtë. Shiko, ato para kanë qenë natyrisht një lloj dëm shpërblimi. Po, Orestit s'ka qenë person vete. Edhe kartën rrezikë ka patur numrin llogarisë ka qenë i përbashkët. Ja, e pyesim, Orest, ju keni pasur një numër llogarie, si menaxhonit ju parat në familjen tuaj? Ka qenë një kartë sparkase në atë kohë dhe mohabeti që po thotë zonja? Po. Nuk ka të bëj fare, unë s'e kuptoj ku bëhet kjo, tash i burgu, burgu. Burgu më futën në fund burgu, masa unë kuptova që është bë bashkëpunim, avokat, gruaja ime dhe ta punoj si. Orest nuk po e kupton ti zonja Nexhi. Lekët e llogaris, kush i mori se këtë, për këtë keni ardhur ju? Orest, kush i mori ato para? Ju çfarë firmosët në burg? Ti a ke ardhur sot në këtë studio për të mësuar të shfaqet? Unë kam marrë tu me gjet nim, nëse janë shkruar të tjera gjëra në kompjuter, ku unë jam vjedh, nga shtetë që mënë mi ka dhonë gjithë mjetë dhe jam vjedh në bashkëpunim për në sociali. Po këtë potemi pra kushe ka vjedhur nga të parantuaj? Tuaj? Kushe voli avokati parantuaj? Avokati ime, grunë timi ka avokati nuk prek do të ati gjë. Si? Nuk prek do të avokati. Personi që mund të përfiton të, që kishtë mund të kishtë të drejten, mund tjetë bashkëshortja juve, po gjithë një duke autorizuar juve. Pra duke autorizuar ju, pra dhe po them që kur erdhi avokati dhe tha firmosni këtë dokument, unë mendoj që të ka sqaruar, që është pikrisht shuma që ju keni marrë. Por ama, edhe pse iku kjo situatë. Mund të ketë shpjeguar, por ju a keni arritur ta kuptoni? Se keni kuptuar, prandaj ai thotë nuk ka shpjeguar asgjë, vetëm ka thënë firmos. Am dupleni sa më flas diçka. Po, çka ke firmosur ai thuaj? Social, përkthys, avokat, gruaja im ka qenë grup, unë tek pull. Dhe se ka rritur këtu këtu këtu. Kjo frikë është që ata kanë bërë diskriminim rradh para kanë vjedhur shtetin,
punojësit dhe jo shteti gjerman. Tu ashtu fut devu. Po ti ke vërtetuar këtë? Po e kam vërtetuar se më ka ardhur. Si e ke vërtetuar? Tu ka ardhur desakseria nga Shqipëria më ka ardhur në Gjermani, mua jam ke banofi ku je ti pa pas kontakt me mua, pa pas kontakt me punën e fëmijëve. Shitë kështu se robi tu nga Shqipëria, nga gjykata e Durrësit, vite mu në Gjermani. Për çfarë arsye vite? Nuk, po biznesi. Orest. Por në momentin që ka ndodhur e gjithë kjo situatë dhe ti ke dyshime të forta që këto para mund t'i marrë nga gruaja juaj, por ende nuk dihet e vërteta. Që ti jemi funksionon ligji dhe nuk funksionojnë fjalët. Unë dyshoj edhe të funksionojë ligji ta kontrolloj. Sa lekë ka shku në bankë? A ke bërë ti një denoncim? A ke bërë ti çfarë ke bërë ti për të zbuluar këtë gjë? Ku ka marrë tu? Po, këtë na shpjegon ta. Kam bërë prokurori Durrësit, kam treguar dhe shumë informacione të tjera dhe unë pres përgjigje nga prokuria e Durrësit. Pra ti ke bërë një denoncim? Po, po. Për nënën e fëmijëve? Për gjithçka që më ka ndodhur atje. Ka nisur një proces gjyqësor? Jo, akoma. Unë jam pritje, po unë kam bërë më tepër këtu. Po? Unë kam marrë se unë jam rrezik jetë këtu. Tu nuk bëhet fjalë leku. Tjetri interesohet leku dhe ma bëj shu. Mbyll gojën syt. Unë jam rrezik jetë këtu. Ti moj lekët, i zgjuajmë çfarë kam nga shteti. E tre unë 2 vjet karrosë paralizumesh, a në cilën e mu këtu, si kriminel, që unë s'ka shku jenë tu në Shqipëri në policësi, e më akuzojnë me dhe dhe mënyrës, e tja ka eksperte. Kra unë më kalonë doktori për të petë, unë jam me para frakt. Unë pare thash du të fisë janë studio, me ju rrishtish, ta mënë të vërtetën, se unë ka marrë tu me 24 orë parata zemre. Jo, po ti duhet të qetësosh tani. Jo, jo, po kjo është një diskriminim akoma edhe më shumë. Jo ke marr lekët, jo ke firmos. Unë jam në alfabet, me mua kam përfituar. Jo, Orest, se s'kam qenë pa dije dhe nim çfarë pas edhe nim nga cilë personi. Mund ta diskriminoj. Orest, të sqaroj dhe të kuptosh, sepse ti nuk e kuptove zonjën Exhi. Zonja Exhi të shpjegoj që në momentin që të ka ardhur avokati, ti e ke firmosur një dokument. Më ka bërë presion, ka bërë presion më. Po pra, këtë po themi. Në atë dokument ne nuk e dim çfarë ka qenë shkruar që ti ke firmosur, ku ti në atë dokument mund të kesh autorizuar që ato ti treqi dhe ti menaxhoj gruaja juaj. Ja, fare, kam përfituar nga rasti, unë sa herë kam audio, kam një gjizime që them kush mi vjedh lekët e mi, kush mi ka marrë lekët e mi, kush janë krakët e ngel, shmes get. Ka janë lekë dhimbjesh, lekë smunjes që shteti gjerman t'i jep. Unë s'po akuzoj shtetin gjerman, jam shumë i respektoj. Por fëmijët e tu, i dashur Orest, që sot flet dhe ke kontakte. I ke pyetur ndonjëherë? Nuk kanë zor, nuk kanë gojë flasin. Unë kam audio që thot goca im, thot ka ardhur mami ke unë, mase unë shkëthyn tash në Shqipëri, thot më ka thënë mami mos i thuj njeriu, po un kisha diturim ti isha marr habitate nga 400 euro muaj për muaj. Për çfarë arsye? Do bëjte 400 euro muaj për muaj apo? Tash që ardhon në Shqipëri. A ti ka dhënë këtë detyrim 400 euro? Jo, i ka thonë që un kam pas diturim i ia dhon babës stat. 400 euro muaj për muaj. Çdo muaj. Por që se mos ka qenë kudestaria që shteti i jepte, edhe i merrte lekët, edhe un zgjisha që u rrishën në parrukat e Gjermanisë ku kanë qenë sigurum, kjo është diskriminimi. Pse? Është bë kjo gjë që un sillën në Gjermani, se un kërkoj ku janë këto se s'di partia s'kam ditë gjuhën. Dje për dje ka ardhe për këthysi me rena. Funksionon në atje, si dur, si kom pa vetun. Atje për ishi që birt, më rëpë puna. Jo, a i shuka se e mërë për mu. Tu për i maki që të përplaset, siguracion i tablet 3, ku së unë jam njëri, si gjithë tjetë, me gjak, me truk. Po pa tjetër, Ne urojmë radhë parë që ti të kesh një shëndet të mirë dhe ajo që është më rëndësishme është shëndet i juaj. Unë të respektoj, nuk më intereso leku, më intereso që shteti gjermanët më i masa që jam rrezik jetë, një. Kam futë nënën tim zhyt borxhe dhe këtu tjetë kam përfitu, kush mund, thoni fjale popullore, ku vdes s'ku ngordh nga moj, s'le në mizat, shujpje më biti, ku të po pun biznesi. Unë nuk pa akuzet tjetë, për shteti gjermanë ka drejtë, ti kontrolloj, punoj si të vetë ratë parë që kanë ratë parë lekët kanë nga Ministri e Financës. I shef, ta lekë kanë arë me emin Orest Malukut. Ku kanë shku? Unë këtë dutë, shifet, se në kompjuter është botë tjetë e gjo. Ku që ka bënë kompjuter këta gjyna? Njëzit që mund kanë botë domin, punin e koma në karriket shtetit dhe i shkrymë vetë. Zuja Nigji, nëse këtu do dalemi, a i dyshon që lekët në emrin tim thot janë dhënë nga shteti Gjerman dhe unë duat të gjej rrugën kush i mori dhe kush i përdori këto lekë? E para njërë që është... Qarë du të bëj kjo 24 vjeqarë, nëse ka ndodur kështu? E para njërë që zotëria që vjen në këtu studio nuk është mirë nga në shëndetësore. E qartë, dhe natyrisht shteti shqiptar nuk ka fron në rastet të tilla para që të mund t'i vijë ndihmë njerëzve që kanë kaluar të tillë operacione dhe që faktikisht vërtetohet se gjendje fizike është. Natyrisht për rikuperimin e gjendjes së vet kërkohen para dhe nuk janë para të pakta që kërkohen në këto raste. E qartë. Zotëria është i mbushur me shumë lef sepse ka dieni, po natyrisht që se ka të vërtetuar plotësisht, po ka dieni që në atë shtet gjerman është dhënë para për shërbim të pakujdesshëm, për ndoshta edhe për situatën, edhe një lloj asistente sociale, një lloj ndihme financiare çdo muaj që ka të bëjë me rikuperimin e gjendjes së tij. Dhe e lidh me atë që i ka thënë Bia, që po, ishte një detyrim 400 euro. 400 euro.
Natyrisht që atë situatë nuk e kanë ndjekur si duhet, sepse s'ka patur, si thua, gjuhën se ka njohur, nuk e ka ditur ligjet. Fuqin, edhe nuk ka patur qytet. Dhe nuk ka patur njëri cili ka ditë gjuhën dhe të mund ta orientonte që ti realizonte të drejtat e veta dhe kur të shikonte që nuk i prekte dhe ato para, natyrisht edhe të ankohesh në institucionet dhe atje, do më thënë, administrata nuk është, si thua, është me vesh shurdhur, për njoftimin më të vogël verifikojnë deri në fund. Fakti që kanë kthyer në Shqipëri e ka vështirësuar si më shumë, sepse nuk ka ditur si ta verifikoj nëse janë dhënë këto lek apo nuk janë dhënë këto para. Kështu që ai akoma nuk e ka të vërtetuar këtë gjë. Domethënë që edhe ne duhet dalim flasim me shumë kompetencë. Unë e quaj shumë të arsyeshme të them që ashtu siç ka vajtu ka denoncuar në Durrës, po kërkoj që të zgjedhë dhe një avokat ashtu siç e mendon ai. Në mënyrë që ta ndihmoj që ajo çështje, ai denoncim të shkojë deri në fund, sepse vetë policia ka të drejtë, ka dhe aftësi, ka dhe lidhje të tilla me policinë gjermane që të verifikojnë nëse këto para janë dhënë, kush i ka administruar, për çfarë janë përdorur, sepse atje gjithçka kalon nëpërmjet bankës dhe është plotësisht e verifikueshme. Nëse nuk e kanë, domethënë nuk e kanë thënë gjë. Ka fate ligjore për çdo denoncim, ata janë të detyruar, policia e Durrësit, prokuroria pasaj, nëse ka veprë penale, nëse qëndron kjo, nëse kanë prova, nëse duhet ta hetojnë më shumë, ju duhet informacion më tepër. Pra gjithsesi, ai që bën një denoncim, një kallëzim penal, duhet marrë dhe një përgjigje zyrtare nga policia, nga prokuroria. Kështu që ka të drejtin që të shkojë të trokas në zyrat e prokurorisë Durrësit dhe t'i thoj, në filandat kam bërë një denoncim, ju lutem, çfarë ka ndodhur, është pushuar kjo çështje, mi jep një vendimin e pushimit, se ka të drejtë ankimoj, është akoma në hetim, faleminderit shumë. E dyta, kjo është pjesa e parë që e ka nisur, po se ka mbaruar. Pjesa e dytë e kësaj historie është, që në çdo shtet ka ambasada që janë përfaqësuese të shtetit tjetër në territorin e Republikës së Shqipërisë. Edhe në Tiranë, ka ambasadë gjermane, e cila të krijon të gjitha mundësit, që ti të kontaktosh me ta, të spjegosh problemin, dhe ata zyrtarisht pasaj, marrin gjithë informacionin e duhur, dhe në një ditë tjetër të caktuar, të informojnë, po, me vendimin e këti bashkije, të këti gjukate, të këti sektori social, e tjerë, pra çfarë është vendosur në emër të personit që ne ka ardhur sot në këto studio, të cilin pa e përmendim dhe njerë. Orestit. Orestit, Maloku, mbi emri. Po, Maloku. Pra, në emër të Orest Malokut, qytetari i Republikës Shqipërisë, i cili ka jetuar në Gjermani nga periudha 2014-2016 deri në momentin që është kthyer në Shqipëri, për arsye që s'mund të shkoj t'i verifikoj vetë, sepse do më thëmë për 10 vjet e ka të ndaluar që të shkoj në Gjermani, nuk po hym atyre probleme, atëherë ata janë të detyruar që t'i japin një spjegim zyrtar se çfarë ka ndodhur rreth këtij personi dhe çfarë të drejtash i janë dhënë dhe atëherë shumë mirë mund ta marrë vesh dhe çfarë shkelesh janë bërë. Po kështu që ne të supozojmë, si thua, ti imagjinojmë se ka ndodhur kështu atë. Duhet të ndjekur orë, ndoshta edhe mendimin ton për të drejtuar ambasadës gjermane këtu në Tiranë, për të bërë një verifikim pikërisht në vendin ku ti nuk ke jetuar. Bravo, a di për çfarë arsye më fal? Kisha 3 ditë, kisha gjysh, më para gjysh më ka sjell 3 ditë përpara. Ndërkohë që Zoja Nixhi të sqaroi anën ligjore dhe hapat që duhet të ndjekësh, vendet, institucionet ku duhet të kërkosh ndihmën tënde dhe duam që ta mbyllim me një mesazh. Mesazhi im është që prokuroria e Durrësit ta mojë përmendësi për sa më shpejt këtë çështje me për të zbardhur të vërtetën. Për të zbardhur të vërtetën, për arsye se unë jam njëri dhe këtë lloj smuni që më ka shkaktuar qyteti i Erfurtit, aty ku më bë operacion, duhet të jem mbikëqyrë atje nga doktorat, se unë jam mbikëqyrë në të kotje dhe ambasadës gjermane ta mojë këtë çështje dhe nuk janë reale që janë shkruajtur kompjutera, është bërë një diskriminim personalisht për arsye se ka dikush që ka bërë në socialin e Erfurtit diskriminim. Unë uroj të zbardhet Orest. E gjithë kjo e vërtet dhe s'po disi të shprehem nga emocionalisht, që kam
Të besoj dhe të kuptoj. Unë të uroj shëndet dhe uroj që gjithë kjo çështje që trajtove me zinën e sotme në studion e emisionit Pa Gjurmë të zbardhë sa më shpejt. Falenderoj që të pata në studio. Zyani Xhit, falenderoj që të pata edhe ju. Faleminderit. Sot në studio. Mirë dashumish, ne kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme. Faleminderit që ndruat me mua. Bashkë takohemi sërish nesër. Mos harroni Pa Gjurmë vjen çdo ditë nga Hana të Premte live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Mirupafshim.